Të gjën. Po se shumica... Kujt i tha e se Shumica bëri? se bëjmë Po punën. gjithmonë, po Kujt i them edhe tha tani. se bëri? Albës. Kujt i Për tha? dy ditë, Albës. Unë jam kompenzu me gjëra tjera, nuk keni Ori nevojë i ka dhënë 1000 euro goca. Do japi Alba 1000 euro ju. Po si ka pranu Ylli, Kështu ka kemi rënë pranu dakord. 1000 E Ylli e pranoi, e pranoi shumë mirë, e dha dorën. Pasi O, e Yll! dorën, s'baj përgjegjësi unë. Pa, pa. Jo me ti, në rregull jam me ligjin. E prem dorën të dy, i thash 1000 euro deri në prime, ti bëj punët e mia. Kaq, s'jam unë gjendje për të bë punë këta ditë. S'kam vullnet. Dhe, atë bëj gore për atë punë, të shkoneva. Leja dha ide mos më në, mos më në, mu me më po kësi intriga. Japësh dorën, Le o mu ti. me kësi intrigave nuk mundesh me majtë, Ai Alba. është llav burrash, Po, mre t'japësh dorën, edhe pastaj ta ndryshosh. Po ti s'mundesh Në më rast kallzu se mua fjalë ndryshon burrash ka ajo. kamat puna. Qysh? Rast Po se me nënën e ndryshon ka qeshës kamat vetën, puna. a? Jo deri të premte, deri të Jo, hënën më nuk ka pastaj do i problem. bësh punët. O, s'ka problem që shë... Alba, ktheu kënej se Ka me mu je ka fol. dëshmitar, persona dhe kamera mu je ka që e fol. prem dorën që i Ah, pranon mos kesh, 1000 bëne euro serioze, që bëne ti të mos serioze kur ndihmosh. diskutosh Boti diçka. serioz. Qysh? Boti serioz. Shumë serioz jam, Aja veç mos dham kesh. dorën njëri tjetrit. Po, ajo ka mënyrë shakaje. Aja dham. Mënyrë shakaje t'japësh po, dorën. Po. Ku e ke pa këtë film, më Qysh? vlla, mënyrë Qysh? shakaje Çka t'japësh thash para se dorën. më ta jap dorën? Bësh marrëveshje Çka si thash burri para se më ta jap burrneshën. dorën? Çka të thash para se më ta jap dorën? 1000 euro re Çka dakord. thash para se më ta jap Ku e dorën? din ti ati kam lëshu në kohë Çka këto 1000 thash euro unë para se më ta jap dorën? Po sikur ti Po ke lëshu çka deri thash tani. para se më ta jap dorën? A Çka edhe thash? dorën. Çka A thash? edhe dorën. Çka thash? Ester ti je dëshmitare Tash, dhe kamerat, kamerat s'flasin dot. Ester je dëshmitare. Vetën, a? Ta bën ajo 500 Kur e jam pa. jep dorën, Alba, kur e le këtu lidh mua Alipe, ti je marrëveshjen, pa punëtore. është kry marrëveshja. Ti je pa punëtore, Jam e zero. me kompenzu me vlerë Minus monetare, zero je. 1000 euro, Minus tre zero ditë je. punë. Këto gjana me mu nuk të ecin, Alba. 1000 Nuk euro, të tre ecin ditë këto punë. gjana, Alba. Po, qa bën tash Nuk ti, a? mundesh, Si? nuk mundesh. Ti tani- Am keni? Ai Jo zbatove. konqa atje? Kemi Ai fol, zbatove. i thash e kam me nënë, thash që jam ka shës Në rast se vetën, nuk a? i zbaton, Po le çka të kthehet me fol kjo. kamat, do vazhdosh Alba, deri të hënën, çka ke jo thonë vetëm dje? deri Çka ke nesër. thonë dje? Çfarë thash dje? Dje çka tha për punë? Çfarë lidhje ka Për dje? punë, çka fole Që në dje? momentin Qysh? që e bë marrëveshjen, Le, është Alba, kry çdo le, sen. Alba, je ka menon që Në unë rast se bëj ty marrëveshje. marrëveshjen ti e kthe Je ka kamatën, menon- jo deri Ej, nesër, deri të s'mundesh me hënën. marr këto, nuk mundesh me marr që Kjo zhën ti. janë rregullat e Jo, tavolinës, jo, jo, jo. vllai i dashur. Jo, e ndërume se këtu nuk je ardhur me punu përpara. Po ja unë e Jo, zgjedh jo, këtë jo, punë, jo. po vetë re dakord. A? Vetë re dakord. Si? Ka parën që ja ka Jo, jep kjo. moj, jo ka parë. Në rast ai e thyn marrëveshjen, ka kamat kthimi, jo deri të premte, deri të hënën. Alba, je shumë lot, s'dia e din. Këto gjëra janë shumë A, të ke kota. seriozisht? Kur e kështu që- jep dorën, gjithë e dim shumë mirë që marrëveshja Alba, vetë Alba, zbatim. lej këtu mua Alipe se ti s'munesh me marr, s'munesh me marr Pse si re poent. dakord? S'munesh me marr ti poent këto që kum bone. Po s'ka lidhje poent. O, ka Unë po të lidhje, paguaj se se re unë ta kum dakord kuptu vetë, lojën ty, 1000 Alba. euro. Alba, ta kum kuptu Edhe madje, lojën. kur unë thash 500, i the, jo i du 700, edhe unë Jo, thash jo, jo. edhe 1000 ti Po, bëj e qysh ke- halal, qysh ke vetëm ajo, bëje, qysh ke ajo. se nuk jam Çfarë në mënyre gjendje ke? emocionale, Çfarë mënyre vullneti ke? që ta bëj. Çka të thash unë tash nuk e shas vetën tash për të parë. Po Jo, nuk ka Alba, lidhje thash, shit, Jo jo. 200 thash. Këtë e the? Bëne 500. Jo, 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 jo. Bëne 600 kupton. Këtë e the, Po. pasi e lidhe marrëveshjen, pasi Jo, i bëre jo, jo, jo. punët edhe erdhe. Jo, jo. Unë nuk e shes veten, vllai i dashur, nuk e shet veten Po. kur pagosh për të bë punë. Vlla e do, motrë e dashur, mas Vetja jarë të du të me do çu, du të me çu këta, këta du të me çu edhe me punu. E, Mi pra jep. ta 1000 Këta euro, du të me kam çu, punu unë edhe di unë si këta du të menaxhoj me çu 1000 edhe euro. mi jep me punu Po, e dashur. E kam bë para Sikur kohe për derisa krejt ka tjerë, fitu 1000 euro. Sikur krejt tjerë du të me çu këta me punu. Ja, dhe Nuk ti je ardhur punove, këtu përpara me shpërblesh me pagu lek, gjithë pra secilin, atë që pranove veç me vetë. nejt rat aty. Pse pranove atë? Ta du të me çu. Pse pranove? Sa ja kem mënyrë hajgare. Kur Sa ja thash kem unë mënyrë 500 shakaje. euro, pse the ti i du 700 edhe unë thash ti bëj halal 1000, vetëm bëje. Qysh thash i du 700? Pse preve atë? Qysh thash? Pse edhe Qysh dorën? thash? Ti e di që Alba, dhënia e je dorës së shumë e vogël, shqiptarët Alba. është Këto shenjë gjana shumë me e mu- fortë besnikërie këto gjana dhe me ti mu po nuk jep tani shiten. një sinjal shumë negativ për gjithë ne që jemi prezent. Ti e kam kallëzuar mu Kur çfarë e jep sinjali dorën është. ka marrë fund çdo gjë. Alba, Në sa rast se sinjalin e prish ke dhënë marrëveshjen, ti deri është kthimi i kamatës, Kjo. jo deri nesër, deri të Sa hënës ka për sinjalin e bë ke punë, në marrë rast ti se do deri të jem sot e deri ke të jep hënën. gabim publik, je shumë larg Alba. Je shumë e Ta vogël. janë rregullat e tavolinës edhe dhënia Urna? dorës të shqiptarët është e shenjtë. Çka? Nuk është hajgare t'japësh S'ko- dorën s'është me lidhje marrëveshje të leku Alba, je shqiptarët. ardhur këtu me punu për Ai ke agaj, jo dhënë për mu. vetes shqiptar. Jo për mu. Se si nuk e marr masa unë kompenzoj ndaj unë teje që punën, a punon është puna apo nuk ime. punon. Shko ta Është agaj, agaj. flit. Po, Shko flit kom agaj. fol, kom Shko fol, flit agaj. Kom fol. Okej, shumë bukur. Normalisht, Kum reagu ndaj asaj që s'e ke bo. Reagove e tregove veten, që nuk je i zoti me mbajt një marrëveshje të shenjtë dore që ndodhi mes dy shqiptarëve. Këta janë rregullat e qarta me kanun janë këta, jo vetëm punë tavoline. Prit se është e korrupsionuar kjo. Ja ku unë jam në gjendje të paguaj me vlerë monetare dhe e bëra dhe pranove. Alba, ti je e korruptuar, e korrupsionuar. S'ka lidhje. Alba, je e korrupsion. Pse është korrupsion? Ti jep para kryefermerit po? për të mos të të dhënë punë. Ra vetë dakord. S'ka ra Unë e paguaj kryefermerin për punën time dhe nuk është korrupsion. Korrupsion e di çfarë do të thotë. Korrupsionuar sipas teje, Korrupsion e di si çfarë është? sipas meje. Çfarë është korrupsion? Korrupsion unë nuk e di se s'e kam provu ndonjëherë. Korrupsion është në rast se unë i jap lek dhe ai ma po, dëgjon mu fjalën për po, çdo gjë, po, përtej gjërave normale. Ai vetë ra dakord. Bën punët e tua. Po. Bën punët e tua. Është pagesë për punën. Pse korrupsion? Po korrupsion është ky, çfarë? Nuk i thash unë të spiunoj për mu. Moj, ti nuk punon për yllin. Edhe ajo është punë fundja fundit. O goce, Ti nuk punon për yllin, punon për again. Fiks, shumë e vërtetë është. Ju ai mund të edhe mu, më jep dhe mu 200 euro në ditë. Jo, s'dua. Mi jep mi. Po si je ti kryefermer? Apo bën ti punë për mua? S'ka lidhje me kryefermerin, ti nuk punon për mua. Ti nuk punon për mua, ti punon për again, o njeri. Unë i jap kryefermerit dhe kryefermeri e bën punën time që ra vetë dakord. Ti punon për again, o goce, nuk punon as për yllin, as për rikun, as për limin. Ne punojmë këtu për vete. Ne punojmë këtu për vete. Se është higjiena jonë. Nuk punon për vete. Ai ra vetë dakord. Ai vetë ra dakord. Ai vetë ra dakord. Unë ta kom higjienën të Alba do të më të ardhë marre. Do të më të ardhë marre dhe do të më pas ftyrë. Se ta kom la banjën që ke pas Për me la ti. Si isha në gjendje? Ftyrë edhe marre. Si isha gjendje? Marre do të më të ardhë. Pse? Si isha në gjendje? Po s'ki ftyrë me po ndajti mu përpara, se nuk e ke kry banjën. Po nuk isha në gjendje. Për çka s'ishe në gjendje? Si isha në gjendje? Për çka? Pse? Qejf. Pse s'ishe në gjendje? Si isha në gjendje? Qejf, ata qejf, për qejf. Po, qejf thash tani. Se s'du ta them këtu. Qejf apo për qejf? S'du ta them këtu. A s'ko ke konë smut? Nuk du ta them këtu pse. Kjo kam intereson. Nuk du ta them këtu pse. S'ko ke konë smut a qysh? Nuk du ta them pse. Po. Nuk du ta them pse. Po, ko ke kon pa qejf tash ajo? Nuk du pse. Alba, je shumë e vogël. Në një shumë para. Po, limi për derisa s'je kon prezent, nuk ta kam me fol, se nuk e dim për çka kemi fol na. E dhënia dorës, marrëveshja, dorë në dorë, me shqiptarët nuk është hajgare. Në rast se ju e merrni hajgare, unë nuk e marr hajgare. E kam kupton. Jo, dëgjo, nuk e shet veten se të gjithë këtu punojmë për Albain. Ajo kem një mënyrë shakaje nga ana e saj. Këtu është e shaka. Ajo ke një mënyrë shakaje, veç të Unë shaka. Ajo ke një mënyrë shakaje nga ana e saj, edhe unë veç pak më s'më del përpara. Edhe ke mënyrë shakaje edhe ma boni tha. Unë shaka ku t'jap dorën, jo jo jo, je duke gabu shumë. Jo, jo, 700. Je duke gabu shumë. Kemi kesh dytë. Për që kjo munohet tash me kthy në protagonizëm, unë nuk i kam faj as pak, a e kupton? A zgjate ti muhabetin? Nuk i kam faj Unë nuk e zgjata muhabetin vllai i dashur. Kështu që i kam thonë tha 700 Unë të thash i ke 1000 euro edhe end of story. Ajo është çështje tjetër. Alba, po ndizet një zjarr, do pagush 300 euro po deshe me u ngroh. Jo. O po s'deshe dil për jashtë. Jo, s'i caktoni ju ata rregulla, kjo është në të mirën e të gjithëve. Kush? Po ne jemi gjithë, po punojmë gjithë, po e vejmë. Ajo nuk është punë. Po e vejmë drunin e iku e çau ai. Ajo është kënaqësi. Ky iku e mblodhi. Unë e ky e ndezi. Ajo është për kënaqësi. Unë do e mbaj me muhabet atë. E kupton? E rand, e rand. Unë nuk kam nevojë për atë zjarr, se unë jam vetë vullkan. Po jo më është. Unë grof zjarrin këtu. A e kupton? Unë jam hot, e kam mbiemrin hot. Unë i dhe E kuptove. Ti punon për agaj. Unë jam hoti. Jo, li, Ylli, se thash Limi. Ylli. Nuk ka Për lojën tonë janë shumë të vërteta. Te dhënia e dorës Jo, dhe jo, jo, marrëveshja jo. besës Jo, jo, dorës, këto nuk ka gjana hajgare. shakaje janë, Në këto rast gjana se janë ti nuk do shakaje. me e bë, Po. dhe rast se ti i thye rregullat, Po. ti e ke ta kthesh Nuk kamatën jam dhe jo ardhur në deri këtë me nesër, kriju po deri të hënën do i Se bësh punët e rregullat mia. janë të agajt, jo të mia të Këta janë rregullat që i caktojmë ne njëri me tjetrin, Jo, raport njëri jo, me jo. tjetrin. Rregullat e e agajt. Në rast se agaj thot Po. që ju nuk duhet të prishni harmoninë në shtëpi, pse po e prishni harmoninë në shtëpi? Se ti je ajo që e prish harmoninë. Une! Po patjetër, Alba Po, për çdo motër, gjë. Alba Dhe Pollozhani. Alba jam. Që të ofrova ty një ofertë dhe ti e pranove ofertën. Po, jo, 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 oferta që të mu ka bo, mu ka bo mënyrë hajgare dhe unë e kom kthy mënyrë hajgare. Ti mendon, mënyrë shakaje. E di sa je duke më ofendu karakterin tim? E di sa je duke ofendu karakterin tim këtu? S'po më intereson. E di sa je duke ofendu karakterin? Në rast se për ty, dhënia e dorës, po. marrëveshja me dorë, është hajgare, për mu po. nuk është hajgare. Po çka? Që po menon që çdo gjë bëhet serioza, që është puna po. jote? Po të kuptoj. Jo, Alba, jo. Nuk është hajgare. Jo, Alba, për që do m'i kthy gjanat në protagonizëm, nuk kam unë faj ty. Në rast se ti e ke njoft deri më sot Albën, sa do pak, Po. Ti e di shumë mirë karakterin e Albës dhe Alba nuk bëj hajgare me marrëveshjen dorë, me besën dorë. Ja ku po e njeh tani. Jo, Edhe e di ku do e njohësh më shumë. E di ku do e njohësh më shumë. Kur para do i shofësh që do të kalojnë konto, rast se ti e bën punën, rast se s'e bën punën, as parat nuk do i kesh, edhe plus punën ekstra do e bësh për marrëveshjen që e prish. Faleminderit shumë për ato parë, po s'kam nevoje, e ka Kjo është me kanun, nuk është me ligj. Unë ty s'muj me ta ditë karakterin sa je hanë dhe diella, e të kuptu. Sot je kështu, nesër je ashtu, masnesër je kështu. Karakteri jot, karakteri jot është i luhatshëm Alba. Je luhatshme në vendimet e tua Alba. Karakteri jot është i luhatshëm. A ka s'ka nevojë është muhabet tjetër, ai pranoi. Paret e tua. O lebre qa fol. Parën e kujt? E haram be, din qa është haram? Parën haram me marrë? Pse është haram? Se ti merr parën haram. Ku e din ti si marr unë paret? Ti karakteri që e ki. Çfarë karakteri kam? Që ja përmen njerit kur ti jep diçka. Nuk ka lidhje me Kur e përmen diçka që jep, kur njerit s'bën me bo. Ajo është jo ndihmë humanitare që bëra për mendje. Ecë mos u bëna me qit njerin kesh. Ecë bëna mos u bëna njerin me qit kesh. Pse është haram? Ecë bëre. Pse e kam Se e përmen paret. Pse është haram? Se i përmen çdo gjë që e bën. Në po. biznes përmendet leku. O ti, a je tu marrë vesh e kupton? E përmen ti të mirën e të keqen e përmen. Si është Ku ti qa biznisi moj ti? Nuk ka lidhje me humanizmin Ku e din ti moj qa biznisi? Ku e biznisi? Dhe merrni vesh sa do pak për biznesin, e dini që muhabeti kryesor në biznes është leku. Ku din ti biznes? Po çfarë biznesi ki ti kallzam? Haj, çfarë biznesi ki? Nuk ti them ty çfarë biznesi Po, ik pe çfarë biznesi? As nuk më intereson. Si një prej gishtat kam me dejt e kimi atë lokët, a more vesh? Si the? Çfarë the? I ka tje. Ti më njeh, si më njeh ti mua? Ti më njeh si një sorkadhe. Si jam unë? Një një Shqipënisë po të një one. Po le që une bona që s'po të një. Një një Shqipënisë po të një one. Ha, si më njeh një Shqipëri? Shumë mirë. Si më njeh një Shqipëri mua? Nuk ka më rishqyrtim, dihet ajo kur e jep marrëveshjen dorë në dorë që është me kanun. Në rast se e pren marrëveshjen, ti e ke ta kthesh me kamatë dhe madje as lekët s'ke për t'i marrë. Doktor Limi vjen me neve aty edhe sheh ngjarjen. Alba më vjen shumë keq. Edhe më përmend mu që një Shqipëri e tërë më njeh, mu nuk më njeh ndoshta një Shqipëri e tërë. Ndoshta më njeh edhe një Shqiptari. Se bre po rren që nuk të njeh një Shqipëri e tërë. Shqiptari. Po ku jo bre, ku bre një Shqipëri e tërë nuk po vete the. Po ti e ke bo veten një një Shqiptari e tërë me të njoft, po e ke bo veten me të njoft këtë bota për karakterin e ulët që e ki. Po, Efekti është Ku bazohesh ti në këtë? Në programin e parafundit që ke qenë me vajzë. Edhe ça lidhje ka programi parafundit? A e din ti se cili ka qenë programi im i parafundit? Po e di. Ça lloj programi ka qenë programi im i parafundit? A ke pas në emision Alba aty? Hajde thuje njëherë, ça lloj stili? Alba je shku me ndonjë emision, ndonjë mision. Programi im i parafundit nuk është aspak me audicione, ka qenë me ftesë speciale sa për informacion. Bravo! Dhe jo i vetmi, po gjithë emisionet që kam qenë jo, kanë qenë speciale dhe që Alba kurrë në jetë nuk ka marrë pjesë as audicion, as intervista. Alba nuk ka marrë akoma CV. Ka herë portalet e thirrin budallën për me marrë ata famë. E vërteta, e kështu që ti e ajo. Mos i është ti rasti konkret, përderisa i mendon vetëm këta gjëra te po. njerëzit e tjerë. Mhm. Se çdo kush si sheh veten, tjerët, është pasqyrimi i asaj se si e ka jetën e vet edhe vetveten e vet. Vazhdo, vazhdo. Hajde, vazhdo. Ku është pjesa te parja haram? Ma sqaro pak këtë pjesë. Pa vazhdo që e përmen, e përmen, e përmen. Këtu nuk ishte muhabet humanizmi, këtu është muhabet biznesi. Biznes muhabeti kryesor është leku. O, njeri me pas biznes me ty. Po, re, është me njerëz. S'ka gjë më pa njerëz. Alba, këtu është gjo shakaje që ti do me kthy seriozitet. Do me kthy seriozitet. Ty du të më të ardhë marre se unë e kum, e kum la papastërtinë aty. Alba, mos të kqyr Limin që ashtu bo me nenen aty, po kqyru mu. Ta thash Kqyr qa fjalën. është tu bo me nenën aty. Ti të përsëri Nëse ki po e diçka që është tu përsërit. nejt me nenën, thuj, mos e kqyr ata e Po tu fol kush tha me që mu. po e shoh Jo, atë? se po të shoh që je tu i kqyr e je ka fol me mu. Atëherë Çfarë fol me lidhje mu. ka? Qysh? Po ti vazhdimisht i përsërit Jo, njëjtat. jo, fol me mu. Mos i kqyr, Vazhdimisht qysh i vazhdimisht, përsërit çka të përmena unë vazhdimisht. Mos i kqyr ata e tu fol me mua. e kam Po ti kuptuar. dhash përgjigjet. Po. Urna, çfarë përgjigje? Ti dhash përgjigjet. Çfarë përgjigje? Thuj se Ta ndëgjova. dhash përgjigjet. Çfarë përgjigje? Pa letër, pa jetë tek. Ke thy rregull tavoline, Çfarë rregull rregull marrëveshje, tavoline? dorë Jo, jo, dorë, sa aty jena kon besës. shtrat, jo në Ka tavolinë. që shqiptarit. Aty jena kon shtrat, jo në tavolinë nderume. Ore ti. Besa, besa, nuk du të Kudo që lidhet dora, Bravo, Gjimi, besa dhe bravo. marrëveshja Për njerëz të vërtetë është me që janë kanun, plodhur edhe këtë gjithë jetë. shqiptaria dhe gjithë shqiptarët Francis, janë përpara- krenar për këtë pjesë që e kanë, S'po na për këtë lën lloj Limi me të ndiqë, vlerësimi. më fal. Limi se po përzihet, edhe një herë të lutem. Mund përzihet kushdo, nuk është Po, problem. Mu po më pengon. Se di zgjidhe me atë, jo me mu. Mundesh me thonë edhe një herë. Ta tha shumë mirë, nuk jam unë këtu seriale turke që të kem repriza. Gjanat shakaje me i kthy në seriozitetin që është dënë të ndërume. Sa ato Është janë gjana realiteti. që kanë me dalë. Është Jo, realiteti, po, ka për dalë nuk është shumë mirë. as pak. Jo, jo, jo. Sa po Nuk ju dhe një mundesh. mesazh shumë negativ gjithëve që e llogarit hajgare dhënien e dorës, marrëveshjen dorë më dorë. Përgjegjësit, Që ne shqiptarët përgjegjësit i jemi maj krenar une, për mos atë ma pjesë. maj ti mu gajlen për këtë pjesë. Përgjegjësit i maj une. Baj, Kuptove? kamatën do japësh deri të hënën. Përgjegjësit i maj une, mos e Baj. ki problem, as pak. Si se shifi si televizor, si film, si kështu, ashtu shifemi, si një njeri që bo me qesh edhe me qa. Mos u stresoni ko. Tashi, Illi, në qoftë se i ke marrë Mos e lekët, mirë i ke bo. O, nuk u pun muhabeti se kjo s'dia i ka 200 euro me t'i dhona, e të kuptu, shtu probleme. Po, a? Tjetër është fantazia. Ah, më... Unë e thëm ato që po e mendoj. Mund mendoni sa ta i doni, ka ëndrat dhe- falas janë. Nashta i ka edhe një mi, po shpësoj. Ëndrat falas janë. Ja uroj gjithë secilit mi pas. Ka, ka 4-5 mi kem krejt.